Përshëndetje të nderuar shikues, do të ndiqni tani si çdo mbrëmje edicionin qendror informativ për orën 19 këtu në Channel One, ku do të kemi mundësi të jeni me trejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, si dhe vetëm pas pak Enrico Ceko, ekspert ekonomie, do të jetë i ftuar në intervistën e mbrëmjes si gjithmonë përballë gazetarëve Skria Dervishi. Dhe më njëherë pa u mburkoh, vijoj me lajmin e parë. Deputeti demokrat Arben Risani në një dalje publike sqaroi incidentin e ndodhur mes tij dhe kryeministrit Edi Rama në takimin e dialogut të nivelit të lartë. Pak minuta më vonë erdhi edhe reagimi i kryeministrisë. Ndërkohë, përveç daljeve në media, asnjëri prej versioneve nuk është drejtuar prokurorisë për të denoncuar rastin në fjalë. Deputeti demokrat Arben Risani në një dalje publike ka shpjeguar incidentin e ndodhur me kryeministrin Edi Rama në tryezën e dialogut të nivelit të lartë, ku i pranishëm ishte edhe komisioneri për zgjerim Stefan Fyle. Duke qenë se Edi Rama arrin të kontrolloj shumë nga mediat, detyrohem të dal sot para jush për të sqaruar çfarë ndodhi konkretisht. Unë po i adresoja komisionerit Fyle shqetësimet e opozitës në lidhje me kriminalizimin e kuvendit, kapjen e institucioneve dhe gjendjen e rëndë të demokracisë në vend. Teksa unë flisja, Rama kthehet pas shpinës time dhe më sulmon me një fjalor të padenjë për secilin qytetar të vendit. Sigurisht, krejt padenjë për një kryeministër. Etika nuk na lejon që ta riprodhojmë këtu shpërthimin banal të Ramës. Por kjo deklaratë është rrëzuar nga Kryeministria në një njoftim për shtyp drejtori i komunikimit në Kryeministri Endri Fuga, në pozicionin edhe të dëshmitarit okular në incident, shprehet se Kryeministri Edi Rama për asnjë moment nuk ka përdorur fjalë fyese ndaj deputetit Arben Ristani. Sipas Fugës, ka qenë Ristani ai që ka ndërprerë disa herë kryeministrin teksa mbante fjalimin në dialogun e nivelit të lartë. Kryeministri Rama jo vetëm nuk u drejtua për asnjë çast zotit Ristani në sesionin e dieshëm, po përgjatë gjithë ndërhyrjeve të tij në të katër sesionet e dialogut të nivelit të lartë, ka qenë plotësisht etik me opozitën, ashtu siç kanë qenë të gjithë antarët e qeverisë të pranishëm në tryezë. Dalja e sotme e deputetit famkeq për të shpjeguar se pse përdori një fjalor të ulët në tryezën e dialogut të nivelit të lartë, shpjegon në fakt edhe ndodhin e djeshme. Si sharje dje dhe shpifjet sot, plasin e të vërtet për gjendjen e dehur të një opozite që shan të tjerët pse i merren këmbët. Dy versionet e incidentit të Rama Ristani janë preferuar të tregohen në media dhe jo në organet e drejtësisë, aty ku po rrotullohet përplasja më e madhe politike në Shqipëri. Ndërkohë, integrimi i vendit bashkon sërish majorancën dhe opozitën në një tryezë të përbashkët. Megjithatë, edhe në pranitë e ambasadorëve të Bashkimit Evropian dhe atij italian nuk kanë munguar ironia mes deputetes Malina Bregu dhe ministres Klaudia Gjosha. Është zhvilluar tryeza e integrimit ku përsëri majoranca dhe opozita janë bashkuar në diskutim, ashtu si edhe një ditë më parë dhe kësaj herë nuk ka munguar ironia mes deputetes Malinda Bregu dhe ministres së integrimit Klaudia Gjosha, dhe pse ishin në pranitë ambasadorit të Bashkimit Evropian dhe atij italian. Për të përshpejtuar në fakt procesin e integrimit na kërkohet gjithë përfshirje dhe konsensus, kërkohet konsensus i të gjitha palëve politike, bashkëveprimi të gjithë aktorëve, jo si pengesë, por si një shtysë për mbarvajtjen e reformave dhe për zhvillimin e mëtejshëm të vendit. Puna që na pret është po aq e madhe sa puna që është bërë edhe deri tani. Kemi një sistem drejtësie të cilin duhet ta rimëkëmbim në mënyrë që të rikthejmë besimin qytetarëve shqiptarë te ky sistem. Për të shpjeguar konsensusin politik, metaforë më të mirë se sa një metaforë që më kujtohej dje gjithë ditën, se sa ajo e Franklin që thot për të arritur konsensusin ose konsensusi më sakt është të si të kesh dy ujq edhe një qingj, dhe së bashku do të vendosin çfarë duhet hanë për drejt. Sot Shqipëria nuk është një situatë normale politike. Për arsyen sepse parlamenti nuk ka, pra ne nuk jemi, opozita nuk është në parlament. Ndërsa ambasadorët akredituar në vendin tonë u shprehen se është vendimtare për procesin e hapjes së negociatave që ndryshmëria e reformave në luftën kundër krimit, sundimi i ligjit dhe të drejtat e njerëzit. Albania should take a break in its EU related reform process. Çdo vit ofërsia e Shqipërisë drejt BE-s do të varet nga sundimi i ligjit dhe lufta kundër krimit dhe të drejtat e njerëzit. Mund të kemi evidentuar dy gjëra sa i takon BE-s. Së pari ka një referencë sistematike sa i takon vendimeve të kaluara, e dyta përdorimi i fjalëve si implementim qëndrueshmërie të tjerë. Kjo gjë na kthen tek pika e parë nga ana tjetër dhe vendet aspirante duhet të garantojnë këtë qëndrueshmëri. I would first of all like to
add my voice to those. Do të doja të shtoja zërin tim ndaj institucioneve kombëtare të Shqipërisë, jo vetëm për sa i përket detyrimit ndaj Bashkimit Evropian, por edhe për një punë të madhe të bërë në rajon dhe të jap mundësi për të prezantuar eksperiencat në politikat e zgjerimit si një prioritet strategjik dhe një mjet për të promovuar dhe siguruar paqen dhe stabilitetin në rajon dhe në këtë aspekt politikat e zgjerimit qëndrojnë në plotësimin e prioriteteve kyçe dhe detyrave të Shqipërisë ndaj Bashkimit Evropian. Kjo konferencë vjen vetëm një ditë pas tryezës së dialogut të nivelit të lartë në kuadër të antarësimit të vendit në Bashkimin Evropian. Sundimi i ligjit dhe të drejtat themelore, ekonomia dhe funksionimi i demokracisë janë tre nga shtyllat kryesore ku do të përqendrohet puna e komisionerit të ri për zgjerimin dhe fqinjësinë në Bashkimin Evropian, Johannes Hahn. Në një fjalim para Komisionit Evropian, ai bëri thirrje dhe Kosovës dhe Serbisë të ecin përpara me reformat. Entuziazm për marrjen e postit si komisioner për politikën e zgjerimit në Bashkimin Evropian, Johannes Hahn tregoi se me përvojën që mban mbi supe, do të ndihmojë të gjitha vendet që aspirojnë të bëhen pjesë e familjes së madhe europiane. My role will be to help prepare those countries who want to join the EU. Roli im është të përgatis shtetet që duan të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian duke siguruar që kriteret të plotësohen. Janë tre çështjet kryesore ku do të përqendrohemi: sundimi i ligjit e të drejtat themelore, ekonomia dhe funksionimi i demokracisë. Motoja ime do të jetë cilësi përpara shpejtësisë. My motto, if you like my leitmotiv, will be quality before speed. Në një mesazh drejtuar vendeve që aspirojnë të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian, Johannes Hahn kërkoi të fokusohen tek reformat dhe prioritetet kyçe. Vendet partnere duhet i shikojnë me vëmendje reformat dhe të përqendrohen në mënyrë rigoroze në sektorët që janë përmendur vazhdimisht. Për komisionerin, dialogu mes Kosovës dhe Serbisë duhet të ecë përpara. We need to do all we can to promote regional cooperation and help solve bilateral issues. Ne duhet të bëjmë gjithçka për të promovuar bashkëpunimin rajonal dhe për të zgjidhur çështjet dypalshe. Duhet të bëjmë gjithçka për të stabilizuar rajonin. Në veçanti, do të promovojmë një dialog edhe më të thellë mes Beogradit dhe Prishtinës. The region, in particular promoting an even deeper dialogue between Belgrade and Pristina. Johannes Hahn është përfaqësues i Partive Popullore Europiane, ai do të zëvendësojë komisionerin Stefan Füle në postin e komisionerit për politikën e fqinjësisë dhe zgjerimit në Bashkimin Evropian. Europäischen Interessen. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Vjerë më tej, Banka Botërore ofron 150 milion dolar për imakëmbjen e sektorit energjetik në Shqipëri. Në një dalje publike, zëvendës Ministri Energjisë Ilir Bedja shpjegoi mënyrën se si do të ndahen këto para, ndërkohë i pyetur nga gazetarët për rritjen e çmimit të energjisë, Bedja u shpreh se për momentin nuk është marrë asnjë vendim konkret. 150 milion dolar është fondi i dhënë nga Banka Botërore për Shqipërinë për imakëmbjen e sistemit energjetik të vendit tonë. Vetë menaxheri i Bankës Botërore për Shqipërinë Tahsen Sayed është shprehur se fondi i akorduar do të mbështesë reformat në sektorin energjetik, duke vënë theksin sidomos në përmirësimin e furnizimit me energji elektrike dhe qëndrueshmërinë financiare të këtij sektori. Sektori i energjisë në Shqipëri po ndeshet me sfida serioze financiare dhe operacionale, duke përfshirë një deficit të lartë të pafinancuar prej rreth 550 milion dollarësh edhe një nivel të madh të humbjeve teknike dhe komerciale prej rreth 42%. Më i larti në rajon për shkak të mos pagesës së faturave të energjisë elektrike nga ana e konsumatorëve, si dhe normat e ulta të mbledhjes së borxheve. Prodhimi i energjisë mbështetet pothuajse tërësisht në hidrocentralet e vendit, që do të thotë se importet e energjisë janë shpesh të nevojshme gjatë sinave kur vendi ndeshet me thatësira dhe mungesë të rreshjeve të shiut, pasi jetë për zërin e Amerikës. Ndër të tjera, Sayed vuri theksin në përpjekjet e qeverisë për reformimin e sektorit të energjisë, që përfshin diversifikimin e burimeve prodhuese, paksimin e nivelit të humbjes së energjisë gjatë shpërndarjes, përmirësimin e pagesës së energjisë nga konsumatorët dhe përmirësimin e modelit të tregut të energjisë në përputhje me standardet e Bashkimit Evropian. Një plan gjithëpërfshirës për rimakëmbjen e sektorit energjisë do të zbatohet për të trajtuar çështjet e ngushtme me të cilat ndeshet ky sektor, veçanërisht qëndrueshmërinë e tij fiskale. Transferimi i studentëve nga universitetet e mbyllura është një mision i pamundur, edhe pse Ministri i Arsimit konfirmoi se asnjë student nuk do të penalizohet për shkak të mungesës së dokumentacionit në dosje. Kamera e Channel One sjell historinë e një studenteje e cila përplaset edhe në dyert e institucioneve arsimore.
nuk do cënohet asnjë student për shkak të faktit se mungon një sër dokumentacionesh. Ne kemi gjetur zgjidhje, ne kemi jemi komunikim me institucionet arsimi të lartë dhe ne do të referohemi gjithë regjistrave që vetë institucioni arsimi të lartë që është hequr licenca ka sjell në Ministrinë e Arsimit dhe do referohemi tek këto regjistra. Pas kësaj deklarate, Channel One bëri një vëzhgim se çfarë ndodh me një student që ka mungesë dokumentacioni. Ndodhemi përpara Ministrisë së Arsimit sapo kemi takuar një studente e cila ka marrë një dosje që normalisht është e paplot sepse i mungon lista notave, por dje na është bërë me dije nga Ministria e Arsimit se edhe në mungesën e listës së notave, një student mund të regjistrohet pasi ministria do t'i bëjë të mundur universiteteve shtetërore listat e notave që ajo disponon. Ne tani bashkë me Ermelën do të shkojmë tek Fakulteti i Shkencave Sociale për të parë nëse ajo mund të regjistrohet ose jo. Më pas i jemi drejtuar Fakultetit të Shkencave Sociale, ku Ermela sipas informacioneve që janë dhënë në momentin kur ka tërhequr dosjen, mund të regjistrohet. Siç shikohet qartë nga pamjet, para derës së sekretarisë, ku kryen regjistrime ka shumë student, të cilët përpiqen të transferojnë studimet në këtë universitet, por çfarë ndodh realisht këtu? Para syve duhet dokumentacioni që kemi. Ti ke saktë vetëm me to në maturës, shtetërore. Po po seri. Me këtë pa, është pa mundur të regjistrohet. Goca nuk i ka në rrit, nuk ka pjesërisht, nuk ka shumë pjesërisht. Ndërkohë që edhe zëvendës dekani i këtij fakulteti deklaron se nuk ka asnjë udhëzim nga ministria, i cili thosë se një student mund të regjistrohet nëse ka mangësi në dokumentacion. Dokumentat që ka marrë nga fakulteti, ju pyesni për listën e notave, sigurisht është dokument i rëndësishëm që duhet të jetë në listë. Ka thënë ministria do ndërmjetësoj unë. Për të pranuar neve nuk e kam të informacion. Me sa duket, Ministria e Arsimit nuk ka ofruar asnjë zgjidhje reale përpos deklaratave. Ishte e pamundur që Ermela të regjistrohej me këtë lloj dokumentacioni. Kjo dosje është e paplot dhe nuk pranohet nga ky fakultet. Ndërkohë që fatin e kësaj studente do ta kenë edhe mijëra të tjerë që kanë mungesë dokumentacioni. Çfarë ke ndërmend të bësh tani? Shumë keq. Na tha se do çdo gjë do rregullohet, çdo student do ngeli pa shkollë dhe ndihem shumë keq. Çfarë kërkon ministrisë? I kërkoj që të mbaj premtimin, por derisa mbylli gjithë ato shkolla, pse nuk e mban premtimin? Të ndodhur para kësaj situate, qindra student ndodhen në udhkryq, ndërkohë që i kanë drejtuar syt nga Ministria e Arsimit, e cila duhet t'i jap zgjidhje kësaj situate. Do të jetë një marrëveshje mes Greqisë dhe Shqipërisë, e cila duket se do të shërbejë si bazë për rishikimin e historisë në tekstet shkollore të fëmijëve shqiptarë që mësojnë në Greqi. Sipas ministres Nikola, gjithçka vjen në kuadër të marrëdhënieve të mira dypalqe. Problemi me tekstet shkollore të Çamërisë dhe Vorjo e Pirit, me sa duket, do të marrë një zgjidhje në takimin mes Greqisë dhe Shqipërisë parashikuar në muajin nëntor. Ka qenë ministri i Arsimit dhe Sportit Lindita Nikola, e cila u shpreh se nuk ka ende asgjë të përcaktuar mbi modalitetet e teksteve. Grupet e punës janë ngritur në muajin nëntor, ato do të kenë takimet, disa takimet përbashkëta për të avancuar dhe për të mundësuar gjithçka që duhet dhe është e nevojshme për të përmirësuar. Sipas ministres Nikola, vendi ynë ka marrë iniciativën për zgjidhjen e kësaj çështjeje, ndërsa theksoi se gjithçka vjen në kuadër të marrëdhënieve të mira dypalshe. Ne kemi qenë të parët që kemi çuar pran institucioneve përkatëse greke ftesën dhe me emrat e gjithë grupeve të punës, po ecim në këtë drejtim. Kemi rënë dakord që do të ecim në këtë rrugë për të mundësuar për fëmijët shqiptar, për fëmijët minoritar, po ashtu këte dhe andej kufirit, tekste që ofrojnë mundësin e kësaj pamje të re, e mundësive dhe respekt të fëqinësisë mirë. Pak ditë më parë, dy deputetë të parlamentit grek kërkuan interpelancë me Ministrinë e Arsimit të Greqisë, pasi sipas tyre Shqipëria nuk e ka respektuar marrëveshjen me Greqinë për heqjen e disa referencave në librat e gjeografisë dhe historisë, në të cilat Çamëria është quajtur si një krahinë shqiptare në shtetin helen. Tragedia e linjës Brindisi Vlorë është përplasur sot në orët e para të mëngjesit me një peshkareç pranë ishullit të Stazanit. Për më shumë se 20 minuta, tre peshkatarë kanë qëndruar në ujë pasi barka e tyre u fundos, ndërkohë prokuroria ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje. Tragedia e linjës Vlorë Brindisi ka goditur një peshkareç në perëndim të ishullit të Stazanit, rreth orës 4 të mëngjesit të sotëm. Tre peshkatarë që ndodheshin në peshkareç, pasi kanë vënë re se tragedia po ju afrohej, kanë tentuar të njoftojnë me radio, po nga tragedia nuk kanë marrë asnjë përgjigje.
Peshkatarët u shprehën se ishte një goditje bashi të tragjedit, e cila ka bërë që peshkareja Ana të fundoset brenda 7 minutash. E sikur të mos mjaftonte kjo, peshkatarët kanë qëndruar rreth 20 minuta mbi ujë deri në ardhmën e rojës bregdetare që ka bërë shpëtimin e tyre. Tragjedi vinte me fjalë nga perëndimi për lindje, ne ishim duke trajluar dhe na ka shëlluar me fjalë në qoshet kiçit. Dhe na ka fundosur. Atje është lindje e tij, atje nuk ka asnjë gjë të kufizuar me fjalë që ndaloi ky vend që e tij. Ka qelluar dhe ka kaluar lëngjetën, ka më shfutur brenda në gjirin e Vlorës dhe pastaj është kthyer prapë. Miqi na qelloi, po të pak nuk kishte ndaluar. Neve kemi bërë pamundur këtu që dëgjova në se ishan pjesën e mbasme, i bëri thirrje 2-3 herë. Kush është ai që do t'i prijetoj këto gjëra? Edhe nuk bëri asnjë lloj manovre. Ndërkohë për pasagjerët që udhtonin me traget, situata nuk ishte alarmante, pasi shumica ishte në gjumë dhe nuk e kanë ndier goditjen. Tragjedia ka vazhduar rrugën dhe pas 30 minutave është kthyer për t'i shpëtuar. Kjo është pjesa mbi të cilën prokuroria ka nisur hetimet, duke pezulluar përkohësisht linjën Vlorë-Brindisi. Ka përfunduar në konfrontime fizike përplasja mes Inspektoratit Ndërtimor Urbanistik Kombëtar dhe disa pronarëve të ambienteve pranë zogut të zi. Ndërkohë në Pogradeci nuk ka lënë në qiell të hapur një familje duke i shembur shtëpinë për lirim të hapësirave publike. Aksioni i Inspektoratit Ndërtimor Urbanistik Kombëtar vazhdon të shëndrojë në gërmalla ndërtesat pa leje ndërtimi. Kësaj radhe aksioni është vendosur në zonën Ali Demi dhe Zogut të Zi, ku 10 ndërtesat e biznesi janë shembur. Por banorët e revoltuar janë përplasur fizikisht me Inspektoratin Ndërtimor, konfrontime që kanë sjellë edhe të lënduar. Këto vendime arbitrare dhe me thonë që policia nuk ka drejt marri, nuk është vendim marrë, të është batuse. Me i kohë që nga luizmi është në proces legalizimi, komplet në regu me ligjin, nuk e ku ta kërkosh drejtën këtu. Nuk e ku të kërkosh të drejtën, nuk ka shqep, as ka pasur, as ka. Tirana nuk ka qenë qyteti vetëm ku janë përqendruar prishjet e ndërtesave, po Gradeci ka qenë objektivi i radhës. Por lirimi i hapësirave ka lënë në qiell të hapur familjet, të cilave shtëpia u është prishur nga inspektoriati. E tillë është dhe familja Rion Bashallit me pesë anëtar, e cila ka gjetur si alternativë për të strehuar ngritjen e çadrave, kur e familjari ndjeti pa shpresë për të ardhmen e tij. Nuk kur erdhi atë ditë nuk më zori asnjë shkresë për refuzimin nga luizmi, plus një vendim prishje të freskët me fjalë që merret vendim prishje për këtë ndërtesë, nuk u patën shkresë në dorë, thanë do e prishim, kaq. Ku i bën detyrat? Detyrat për jashtë. Ndrojmë tani temën e informacioneve, ku vendi i Partisë Demokratike publikoi 150 antarë të rinjë të këshillit kombëtar të PD-s. Në të mungojnë eksponentë të rëndësishëm të kësaj force politike, madje edhe ish ministra. Channel One intervistoi disa prej fituesve të këtij kuvendi, ku nuk munguan edhe figura të përfolura mediatikisht. Në ekipin e Lulzim Bashës, kryetari i Partisë Demokratike, do të jenë pasardhës të liderëve demokrat, artist, por edhe socialist. Lista me antarët e rinj të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike është lajm si për përfshirjen e personazheve mediatike, ashtu edhe për lënien jashtë dere të kritizerëve të politikës Basha. Channel One bisedoi me Aslan Dojanin, i cili militon në radhët e demokratëve pas një karriere politike në Partinë Socialiste. Zgjedhjet pa është vërtet, zgjedhjet më të mira, të paktën në historinë që më e men unë në zgjedhje, zgjedhjet më të mira që janë bërë në ndonjëherë. Patjetër, sigurisht. Unë flas edhe për zgjedhjet e përgjithshme, zgjedhjet për qytet vendor apo zgjedhjet brenda partive, janë zgjedhjet më të mira, më korrekte, më transparente dhe pa asnjë lloj ndërhyrje, qoftë nga lideri apo nga struktura të tjera të Partisë Demokratike. Në ekipin Basha vjen edhe Dashamir Aliko, kryetari i komunës Lazarat. Mendoj që përbërja e Këshillit Kombëtar është përbërje ku janë pjesë të gjitha palët, janë mendoj që ka qenë një nga kongreset, u kam qenë pjesë të gjitha kongreset të Partisë Demokratike, mendoj që ka qenë një nga kongreset më të mira të Partisë Demokratike, duke filluar që nga çelja e kongresit për zgjedhjet e legatëve, procesi votimit, procesi numërimit, procesi ndarjes së rezultatit. Partia Demokratike mbajti kuvendin kombëtar me pjesëmarrjen e 7500 delegatëve. Këshilli Kombëtar i dal nga ky kuvend pritet të zgjedh kryesinë e re të Partisë Demokratike si struktura drejtuese më e lartë në vendimarrjen e demokratëve.
Zhvendosemi tani në Kosovë, një nga zërat më me pesh në Partinë Demokratike të Kosovës, Agim Çeku, flet për ngërçin politik të krijuar pas zgjedhjeve të datës 8 qershor. Për Çekun bloku vlan, po kryen veprime antiligjore, ndërsa nuk përjashtoi edhe mundësinë mbajtjes së zgjedhjeve të reja. Votat e qytetarëve në zgjedhjet e 8 qershorit duhet të respektohet. Gjatë një interviste për Kosova Press, ministri në detyrë i Forcës së Sigurisë së Kosovës, Agim Çeku, theksoi nevojën e një zgjedhje të mënjershme të këtij ngërçi politik. Vërtet s'ka kuptim një bllokadë e tillë që bloku është formuar për ta bllokuar, edhe po e bllokon krimin institucioneve të tilla. Mendoj që deputet do të gjejnë forcën ngrihen mbi interesat personale të liderëve të tyre. Dhe ta respektojnë votën e qytetarëve. Ministri në detyrë i Forcës së Sigurisë së Kosovës komentoi veprimet e bllokut LDK, AK, Nisma dhe Vetëvendosja. Kjo që ata po tentojnë të bëjnë, as nuk është ligjore, as nuk është burnore, dashim me gjuhën tonë. Ish kryeministri i Kosovës Agim Çeku vlerëson se gjëja më pozitive e kësaj situate në Kosovë është funksionimi i institucioneve vendore. Institucionet vendore po funksionojnë. Domthonë nuk ka një përfshirje të faktorit jashtëm që të gjinën zgjidhje nga jashtë, që tash presidenti, ja, o duke luajtur rolin e vet si faktor unifikues, edhe kam besim plot që zgjidhja për e këti ngërçi politik do të gjindet brenda zyres e prezidentes apo prezidentes bashku me liderët politik do të zgjidhen. Për antarin e kabinetit Thaçi, Partia Demokratike e Kosovës është fituese zyrtare zgjedhjeve në Kosovë dhe çdo shumis tjetër është e paligjshme. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi ka premtuar për një të përditshme britanike se Prishtina do të luajë një rol aktiv në shkatrimin e rrjeteve të rekrutimit të militantëve të ISIS. Sipas Thaçit, kosovarët nuk do të lejojnë asnjëherë që rryma të tilla të rrezikojnë rrugën drejt antarësimit në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi ka deklaruar për të përditshmen britanike The Guardian se Prishtina do të luajë një rol aktiv në shkatrimin e rrjetit të rekrutimit të militantëve të ISIS dhe ndalimin e individëve të indoktrinuar prej tyre. Sipas Thaçit, Kosova ka burime të kufizuara ushtarake, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët e saj mund të llogarisin në mbështetjen e plotë të saj në përballje me këtë kërcënim global. Ne do të shkatrojmë çdo celul që beson në mënyrë të gabueshme që mund të gjejë mbështetje në Kosovë, ka deklaruar Thaçi. Sipas kryeministrit në detyrë, Kosova është një vend ku shumica e popullsisë deklarojnë veten të jenë musliman, por sipas tij kosovarët hedhin poshtë në tërësi dogmën fetare të rrymave radikale të islamit politik dhe ne nuk do të lejojmë asnjëherë që rrymat e tilla të rrezikojnë rrugën drejt antarësimit në NATO dhe në Bashkimin Evropian, u shpreh Thaçi. Kosova her pas here është vendosur në qendër të vëmendjes së mediave europiane si një nga vendet që ka eksportuar më së shumti luftëtar xhihadist drejt Sirisë dhe Irakut. Njemi tani me të rejat nga bota, kreu i shërbimeve sekrete amerikane Julia Pearson ka pranuar se plani i sigurisë së shtëpinë e bardhë nuk është zbatuar plotësisht kur një person hyri në shtëpinë e bardhë gjatë këtij muaji. Ngjarje sipas shefes së sigurisë Julia Pearson, e cila nuk do të përsëritet më në të ardhmen. Gjatë dëshmisë së saj në Komitetin për Sigurinë në Shtëpinë e Bardhë, Julia Pearson mori përgjegjësinë për incidentin e papranueshëm të 19 shtatorit. Omar Gonzalez ka përseu gardin dhe hyri në një derë të shtëpisë së bardhë, e cila ishte e hapur. Kjo është e fundit e një serie ngjarjesh të pakëndshme që ka ndodhur në elitën e Agjencisë së Sigurisë. Edhe pse është 50 vjeç, ajo mbetet në top listën e femrave më të bukura në botë. Bëhet fjalë për divën italiane Monica Bellucci, e cila ka një karrierë të gjatë profesionale në botën e filmit. Ajo është një ndër bukuritë më joshse të mesdheut. Është diva e cila ka bërë histori në kinemat italiane. Bëhet fjalë për aktorin dhe modelen Monica Bellucci, e cila sot ka ditëlindjen. Monica feston 50 vjetorin, por pavarësisht viteve të saj drejt maturimit, nuk ka humbur asnjë copës të sensualitetit të saj. Ylli italian ka filluar karrierën profesionale si një modele për të paguar shkollën, por arriti famën ndërkombëtare në kopertinat e revistave, të tilla si Elle dhe Vogue. Bellucci gjithashtu ka më shumë se 50 filma dhe nominime për çmimet ndërkombëtare. Ajo ka luajtur në filmin Malena, Muza Giuseppe Tornatores, duke luajtur një grua të re tërhese, që ndez dëshirën një të riu në një qytet të vogël në Sicili. Monica ka qenë gjithashtu fytyra shumë prej markave më prestigjioze të modës, të tilla si Dior dhe Dolce & Gabbana, por pjesë edhe reklamave të tjera.
Pavarësisht orarit të saj të ngjeshur, aktoria nuk e kalon pasdore jetën e saj familjare. Monika është nëna dy vajzave të moshës 4 dhe 10 vjeç nga martesa e saj me Vincent Kazel. Dhe në fund një lajm nga sporti, vështirësi financiare për boksin në fjerë. Duke mos njoftuar kjo fituesi medalje së art Arnon Kuqari pranon se vështirësitë ekonomike do ta detyrojnë të largohet jashtë vendit. Sporti i boksit në qytetin e Fierit po përballet me vështirësi financiare. Pas fitimit të një medalje ari dhe dy bronci në kampionatin kombëtar të boksit, boksierët bëjnë apel për mbështetje ekonomike. Ky është Arnold Kuqari, fitues i medaljes së arit, i cili shprehet se vështirësitë ekonomike do ta detyrojnë të largohet jashtë vendit. Gjysma e shpenzimeve i hoqet si gjithmonë familja. Gjysma tjetër i arriti siguroi profesori. Normale, duke parë mundësitë, duke parë situatën, normale që duhet lvis. Dhe të largohem. Një njëti shqetësim shprehet edhe nga i trajneri i boksit për Apolonin, Baftiar Abazi. Kërkuar, gjetën pjesërisht, ja vëllam prindit sportistëve, pjesën tjetër e sigurohen duke marrë nëpër njerëz me drejt rikthimi, që i kam çuar me shpenzimet e mia. Palestra në të cilën stërviten boksierët është një tjetër element që vërteton krizën në të cilën ndodhet sporti i boksit. Këtu përfundon edhe ky edicion informativ. Ndërkohë në kujtoj dhe faqen tonë zyrtare të internetit channelwizone.al ku mund të na ndiqni si gjithmonë për të rehat më të fundit. E duke ju falendëruar për vëmendjen, këtu ndami bashkë. Natë mirë.